Ta shpërkojmë pje një qitë të rëshim. Kjo është hera e dytë pej natë e këmë qitë i herë, edhe hera e dytë të rëshëshës. Ty në të voglë e rëshës dhe në 4 herë në ditje. Po e ushqem për shqit e vegjëll. Gjevdet Kaliçani është përgjegjës për qeljen dhe rritjen e peshkut në fazën e parë. Ai tashmë ka mbaruar procesin e nxjerrjes së vezëve, proces i cili fillon më 15 nëntor dhe mbaron më 15 dhjetor. Kaliçani sqaron se peshku i troftës kaliforniane, i cili kultivohet në kompaninë ku punon, fillon të shumohet përmes vezëve që nga mosha 3 vjeçare. Pej 15 nëndorit, janë njësë procesi i prodhimit vezve. Peshku dhëtë më fonë 3 vjeqarë. Edhe pej aty, janë njësë mi heri kontrollojmë, a është veza e pjekë të sashtë. Pej bazenet e mori me qojmë një inkubator në altë atje. Edhe aty njësë mi nëzirë në bunë e peshku. Një troftë e një kilë ka dikon 1000 copa vezë. Vezët duhet të qëndrojnë në inkubator për 30 dit, derisa mundësia e dështimit, si pas Kaliçanit, është vetëm 5%. Masi kalon atje, ajo dhëtë mu vendos një inkubator atje mrena, edhe mas 30 dite, ta një kalon krina. Ja njësë mi qitë sytë, mas 21 dite, kur t'i bëtë 30 dhe në 35 dit, qilë viza. Temperatura dhëtë më honë dikon pej 10 dhe 2-13 gradë. Agim Recepi, profesor në Fakultetin e Bujqësisë, ligjërues i patologjisë së peshkut dhe akuakulturës, sqaron se për qelje të suksesshme të vezëve, fermerët fillimisht duhet t'i kushtojnë rëndësi të veçantë, duke përzgjedhur amat më të mira derisa trajtimi për to duhet të jetë i veçantë. Qelja vezëve është aty fillon gjithçka. Domthonë duhet të qenë fillon prej trajtimit të amave. Prindëve për gjeneratën e ardhshme. Duhet me fillu prej selektimit të amave, mashkuj edhe femrave, më të mirë, që kanë performancën më të mirë, që aty fillan. Pastaj, ata duhet të trajtohen në formë shumë të veçantë. Për shembull, fillon trajtimi i ushqimit mirë, disa muaj më herët. Për shembull, ushqimin duhet ta kenë shumë cilësor me pigmente, është pigmenti astaxantin, që i jep vitalitet vezëve për të ardhmen. Uji duhet të jetë cilësor. Në këtë fazë vezët nuk kanë nevojë të shumë të madhe për oksigjen, sepse edhe sasia e ujit që përdoret në inkubator është shumë e vogël. Qarkullimi i ujit është shumë i vogël. Edhe afërsisht në Kosovë vezët jenin për 30-35 ditë në varësi të temperaturës së ujit. Sepse tek peshqit matja ditët kalkulohen jo në bazë të ditëve kalendarike, por në bazë të temperaturës së ujit. Edhe afërsisht kur qelin vezët është një fazë kritike, që quhet, po para qeljes është një fazë tjetër që duhet ta kemi parasysh, është tek vezët mund të shihet një sy. AETX quhet anglisht ose vezë në sy. Kur shfaqet ajo, atëherë mund të fillojnë nëse ka ndonjë manipulim ose shitje ose dezinfektim, kurse si s'duhet të ketë trajtime ndryshme para se marrë tek ajo fazë. Recepi shton se problematik shtesë mbeten sëmundjet e vezëve. Ai thot se sëmundjet virale janë të rrezikshme, derisa ato bakteriale mund të trajtohen lehtë. Është nekroza infektive pankreasit. Nuk është sëmundje që raportohet në OIE, Organizatën Botërore të Shëndetit të Kafshëve. Kohëve të fundit ajo kjo sëmundje raportohet ose konsiderohet që një sëmundje që duhet trajtohet në nivel firme, por duhet raportohet sepse është shumë ngjitse, shumë kontagjioze. Edhe kjo shkakton problemet moja tek peshqit deri dikun në ditën e 150 të jetës së tyre. Pastaj peshqit më të rritur mund të shfaqin shenja asimptomatike, por rreziku është se këta peshqit mbesin bartë sëmundjes. Një ditë, kur të rritën ata peshqit, disa prej tyre mund me qenë prind të arshëm, ata mund të kenë virusin, kështu që jeta vazhdon cikli deja vu për së rritën problemet. Kurse ka dhe disa sëmundje tjera që në përgjësi janë bakteriale,
Për shembull, mund të qenë është një smundja furunkulozës, smundja gojës kuqe, RM quhet në gjuhën angleze, që janë lehtë trajtohen me antibiotik. Smundje të tjera ka disa që janë më të rralla, që unë i kam po, janë më të rralla, nuk paraqesin ai problem serioz, por se dy janë virale që fatmirësisht nuk kam po shenja deri tash, ose s'është raportuar, nuk jam kontaktu, që mund me qenë fatale, që mund me shkaktu deri në 100% të humbjes së peshkut, edhe janë të raportueshme, po për momentin jemi të lirë, po kjo nuk na siguron që ne duhet të lirohemi, sepse shpesh fermerët mund bëjnë importe të vezëve, ose të peshku gjallë prej vendeve të rajonit, ose vezë mund është me ble edhe prej Afrikës Jugur, sepse është letë me u transportu. Shto që gjithmonë do të ketë kujdes, edhe fermerët, për interesin e tyre personal, po dhe instanca që janë shtetërore, duhet të kenë gjithmonë kujdes prej vendeve, sepse është një sistem shumë mirë, ndoshtë janë të familiarizum tash me sistemin e OIS, sepse se cili shtet i ka smundje që i raporton me një qendër të botës, cilat i ka në vendën e tyre. Shtu që para se me blevjes, para se me dhonë certifikatat lejet e importit, është mirë që të hynë në ato databazat, të i kontrollojnë. Masit qel, e vendosim të bazenat këtu edhe i qesim vezët mas 21 dite a i fillon më hongër koncentrat. Masit fillon më hongër koncentrat, tani janisim e trajtojmë me kryp. Me kryp e trajtojmë gjdo dytën ditë për gjatë javës. Gjdo dytën ditë për një javë. Tani janisim e trajtojmë gjdo javë. E kemi veterinerin këtu, ai vjen për çdo mëngjes, konsultohet me mua, ç'është thotë ai na ç'është e trajtuar. Pas qeljes, është një fazë kur quhet faza kur larvat konsumojnë qeskën vitelinje. Këtë fazë është strikt, nuk duhet të ketë asnjë lloj trajtimi, se shumë faze, është faza më e ndjeshme. Që në literaturë përshkruhet që mund të shkojnë mortaliteti ose vdekshmëria deri në 30%. Është faza e marrjes së ushqimit parë, first feeding phase. Në këtë fazë do të kenë shumë kujdes që mos të kenë ndonjë manipulim ose ndonjë trajtim, sepse mund me shkaktu katastrofa. Pas marrjes së ushqimit të parë, që fillon diku rreth 75 deri 80% kur fillojnë larat me notusi, sepse gjatë kësaj faze dhe së të konsumojnë qeskën vitelinje, ato rrinë poshtë, fillon marrë ushqimit. Tashmë shumë i safremeve dinë që ushqimet janë ndryshme për se cilën fazë. Këtë fazë normalisht duhet të ketë ushqim me proteina nivellit shumë të lartë edhe cilësor. Në këto bazene, peshqit qëndrojnë për 5 muaj dhe pesha e tyre arrinë deri në 10 gram. Këtu veç dhe ujtë më konë mirë, temperatura është e mirë për rritjen e peshkut edhe ushqimin normal. Ta ushqen sa një vezhel dikun 4 herë në ditje. Tani, kur të rritjen, shkojmë 3 herë, 2 herë zakonisht, masit rritjen. Për t'i shtuar një hurit për rritje dhe mbrojtje të peshkut nga sëmundjet, profesori thotë se fermerët duhet t'i përmbahen 3 regullave bazë. Legislacionit, masave të biosigurisë dhe trajnimet përmes shoqatave. Halka parë e mbrojtjes së smundjeve nga peshqit është legislacioni. Ne tashmë kemi disa shumë elementare, regulativ elementare për mbrojtjen e smundjeve peshkut, po ajo do të zhvillohet për cilët trendet, për shembull, vazhdimisht kemi smundje të reja, që quen smundje emergjente, që janë aktuale, për shumë ke të krapi, ne nuk kemi shumë kultivim krapi, për shumë është një koj herpes virus që po banë skandale për Evropë. Nivelli dytë është nivel firme. Nivel firme, dhe më dhënë, dhëtë me okofizu, pastaj është kjo masat e biosiguri që duhet zbatohen në nivel firme. Hyrje, dalje,
plerjet vezve që mos ndalen shumë sepse ndoshta ju marr shumë kohë. Niveli i sigurisë firma duhet të jetë strikt. Lëvizjet e pajisjeve fatmirësisht tash shumica atyre kanë pajisjet e tyre. Vizitat, për shembull, ju si gazetar nuk jeni ndoshta shumë, por nëse shkoni 10 firma mbrenda një dite, edhe ju jeni potencialisht barsi përmes qizme, përmes kuzve, përmes fudore në ujë. Shoqata është, me sa kam unë informacion, nuk është ndoshta në nivelin e saj të organizimit, sepse ndoshta fatmirësisht s'ka pas problemet më, por duhet të avancohet. Shoqata kanë këto detyra. Mirën me edukimin e vazhdueshëm fermerëve, mbrojtjen e interesave, edhe normalisht që ne do të jemi këtu të gatshëm të japim më të mirën, që sjellin të dërgojnë tek fermerët, sjellin provojë tona, a venet e zhvillume e tjera. Se trajnimet janë të nevojshme, e pohon edhe Kaliçani. Ai dhe veterineri që përkujdeset për shëndetin e peshqve në kompani, kishin kryer ato në Gjermani. Jemi kohën ne për trajnime edhe na me veterinarin, pe që jemi kohën në Gjermani me doktorin, e të mas më humbje s'kimi. Pas 5 deri në 6 muaj qëndrimi në bazenin e par, peshqit kalojnë në fazën e dytë, në bazenet e majmëris. Krahas oksigjenit, temperaturës së sakt, rol të rëndësishëm duhet t'i kushtohet në këtë fazë, llojit dhe sasisë së ushqimit në bazë të madhësisë së peshkut. Pa, për rritjen e peshkut ekzistojnë 3 parakushte. Duhet të jetë ushqimi kualitativ, uji duhet të jetë i pastër, temperaturën ta ketë njëjtë, edhe klasifikimi i peshkut. Ushqimi ne kemi fatin se ushqimin e morim pej Danimarke, është ushqimi klasit parë, me numra adekuat në bazë madhësisë peshkut. Uji ka temperaturën pej 9 deri 11 gradë, zakonisht 9 gradë është, fati juën që është burimi afër, është ujë shumë kualitativ, klasifikimin e bojmë gjithë ditë, bazë madhësie, edhe kështu që rritja vazhdan me sukses. Pastaj vjen procesi rritjes për shqitje, ku brenda vitit, peshku duhet të arrij peshën e 400 gramëve. Zakonisht pej 200 gramëve përpjet ushqehet në njërë ma masive për rritjen e peshku. Tani vazhdan rritja në bazë kërkesave. Rritja mbrenda vitit duhet përfundoj të bëhet peshku deri në 400 gram. Edhe në këtë proces, rrjedhja e ujit për të siguruar sa më shumë oksigjen është ndër faktorët kryesor. Pa ujë të bollshëm nuk mund zhvillohet veçmëtaria siç duhet. Pa ujë duhet të çarkullojë nonstop se mungesa e oksigjenit peshkun e deformon. Mos më pas oksigjen boll, peshku deformohet, deformohet organet e peshkut. Nuk mund zhvillohet. Procesi i radhës është ai seleksionimit të peshkut për shitje, e cila bëhet në 3 kategori. Seleksionimi i peshkut e bëjmë 3 klasë, varet për kërkesës edhe bëjmë gramazhën me tyne. Për shembull, në qovë se e lypë tregu 350, na e regulojmë maqinën edhe e bëjmë për më nadalë klasa e parë, sa na vynë 350, e për pjetë e dyta dhejnë 350, e qështu me ratë shkojnë. Në vendin tonë, çdo vit 20% rritet kultivimi i peshkut. Hysem Bytyqi, veprimtarin për kultivimin e peshkut e kishte filluar në vitin 2004 me 90 tonë prodhim. Sot ai numëron 120 bazene dhe prodhim rrëth 500 tonë në vit. Bazene, kryesisht janë, kemi 6 bazene, janë artificial, betonit, 3 kemi natural, e kryesisht këtë janë dikun 120 bazene. Dikun rrëth 500 tonë posinoj me pas në vit. A i thot se shqitja është e mirë dhe se janë të shtrirë në të gjithë vendin, si në markete, po ashtu edhe në gastronomi. Kryesisht e shesim në për markete, edhe e shesim do thotë në për restorane. Po e mbulojmë kryesisht këtë Kosovë për jasa. Sa i përket rasatit të peshkut, a i thotë se shqitje të mirë kanë në Shqipëri dhe Maltëzi, derisa problem kanë Maqedoninë. Për momentin, jashtë venit shesim rasatin, në Shqipëri edhe në Maltëzi, të dy vene shesim mas shumë ti. Maqedoni do thotë ka kërkesa shumë, po aty hala kemë pengesat e Maqedonve nuk në lejohet hala.
që 5 vite dikon s'kemi shans me shit asni kilogram pesh të vogël Maqedoni rasat. Atencioni veterinës është munu, gjithmonë edhe munohet. Munohet, po nuk e di atje është pengesë të mirë. Eksportim, Bytyqi thot se ka problem të bëj edhe në Serbi, pavarësisht kërkesa të mëdha nga i vend. Me Serbi kemi kërkesa me Serbi, po me Serbi është problem, alas, besoj që mund, kërkesa kemi shumë dvaja. Se Serbet edhe Maqedon dhe të din që këtu në Trofta, këtu në Kosovë, në Stok, është një kvalitet i majhë mirë një shumë kvalitet. Se kemi mujtë kvalitet, edhe ushqimin e peshkët në kemi kvalitet. E kërkesat janë, po politika nuk i lejen ato, dhe shumë që dhe thëtë me pamënësi janë. Me Maqedoni, me Malëzija dhe me Shqipëri, nuk kemi përdojnë. Aty eksportojnë. Problem shtes, për të ishte edhe koha pandemis. Gjatë kësaj kohë, Bytyqi thot se në munges të shitjes e peshkut, një sasi e ti është rritu në mbi pesh, dhe tashmë është vështirë të shitet. Pandemia neve në ka sjellë shumë dëmë, dikun peshkut përmi 150 ton është rritë mbi pesh. Edhe atë peshk hala, sot e kemë penges këtu, nuk po kemë ku me shitë, s'ka trejtë. Kemi mënu, kemi bo oferta, me smime shumë atë të po nuk ka kërkesa, si të rritet mbi pesh, dikun, mbi 500-600 gram, dhe dhe 700 gram, ta që kam rrit 1 kg, nuk kem ku me shi. Ashtë problem që nga kanë merë në qenat natural, atje nuk përdim që ka me bo. Po, po shpresojmë që ku në gjëmë e trek, dikun për mujtë me shi. Pandemia dhe lufta në Ukrainë, në gjithë globin kanë rritur çmimet e pothuajse të gjitha produkteve. Edhe sektori kultivimit të peshkut nuk ka shpëtuar nga ky shtrejtim. Gjendja neve do të thotë në ka prek, dikun 35% është rrit e ushqimi peshkut. Që është për neve shumë shumë. E, që që do të thotë tash, na e kemi boni ngritje të peshkut, dikun për 10%, por nuk mjaftat. Do të thotë i kemë mongë dhe 25%, do të thotë që do të thotë jemi të punu faktikisht me pak fitim ose eqë. Ministria e Bujqësisë, përpos politikave zhvillimore që fokusohen në ndërtimin dhe zhvillimin e hurdhave të peshkut, përmes subvencioneve e mbështet peshkun e freskët që del në treg. Vlera e cila nga kultivuesit e peshkut, llogaritet e vogël në krahasim me rritjen e çmimeve të gjitha inputeve. Politikat mbështetëse në sektorin e akuakulturës janë kryesisht të fokusuara në mbështetjen e investimeve përmes granteve që bëhen në hurdhat e peshkut. Në baza vjetore, për këtë sektor, ndohen dikur rreth 300.000 euro. Ndërsa sa i përket punës së pagesave direkte ose subvencioneve, Ministria e Bujqësisë aktualisht mbështet vetëm peshkun e freskët të dalë në treg, si peshke refuz, i gjallë, apo i ngrirë në temperaturën deri në i ftofër deri në temperaturën plus 5 gradë. Kemi bërë kërkesë me dy fishu, po asë një përgjizit nuk e ke. Shumë pakër. Nga ministria, sqarojnë se këtë sektor e mbështesin edhe përmes granteve. Përfitues janë ata që tashmë janë në këtë prodhimtari, por edhe ata që dëshirojnë ta fillojnë atë. Ata sqarojnë se disa aplikues nuk po i njohin procedurat dhe rregullat për aplikim. Të gjithat ata të cilët investojnë për herë të parë në akuakulturë dhe që janë përfitues të grantit, është kërkesë ligjore, por edhe përmes programit për zhvillim rural, që deri në fund të përfundimit të investimeve, njëkohësisht ta kanë kaluar edhe procesin e licencimit. Dhe, për fat keq, shumica prej tyre nuk kanë qenë të informuar se pjesë e licencimit ose dokumentacionit për të licencuar si subjekt, kalon përmes Ministrisë së Infrastrukturës, Mjedisë dhe Planifikimit hapësinor për të marrë një pëlqim mjedisor. Dhe për fat keq, tre prej rasteve, aq vonë kanë filluar të ndjekin këto procedura, sa që edhe mundësia e Ministrisë Bujqësisë për të i kompenzue investimet në akuakulturë ka kaluar çdo limit kohor. Dhe për fat keq, tre prej operatorëve, do më thonë, nuk kanë arritë, për kundër faktit që kanë realizue investimet, nuk kanë arritë që të pajisin me lejet e nevojshme
me qëllim që të kryjnë edhe obligimin tjetër ligjor që ka të bëjë me licencimin si subjekt. Bytyshi sqaron se kanë përfituar një projekt nga Bashkimi Evropian përmes të cilit synon të rrisë shitjen e po ashtu të shtojë numrin e produkteve nga veprimtaria e tij. Ai thot se pajisjet që do të fillojnë të montohen së shpejti do t'u lehtësojnë punën edhe kuzhinierëve në gastronomi. Po e kemi fatmirësisht një projekt Bashkimit Evropian. E kemi marrë dikun 700 njerë, dhe tas dhe për dijet, edhe kjo ka më qenë për përpunimin e peshkut, kresisht. Për filetimin, përpunimin e peshkut, qorbat e peshkut kemi pas, edhe qoftet e peshkut, që to kresisht kemi pas. Edhe po shpresojmë që këtë, këtë javë që na vinë masinat për përpunimin e peshkut, që t'jemi në treg hala ma mirë. Se po thëmë, se dhe të peshkut po dojmë na, me bo dhe të peshkun varsisht. Kemë klientë që donë 300 gram, 400 gram, 500 gram, na me pasru, me marinu, edhe dhe të me qune për restoranet dëshme. Të e ditë që kërkesa për ditë për kuzhinjera ka, shumë restoranet, edhe dhe të na me pregatit me bëtë gashëm, që mundet edhe një kamarjerë faktikisht me qitë skarë me pjekë, kvalitetin e kamë pas njëtë, si kërë në troftë, si kërë në restoranet këtë kësora. O lëtë? Si shkoj puna? Gjithë s'ka në rregull? E sa i përket gastronomis, drejtues të njerëz nga to, thonë se qytetarët tashmë kanë vetë dije më të lartë sa i përket konsumimit të peshkut. Ata shtojnë se përveç rritjes së vetë dijes për konsum të peshkut, është rritur edhe numri i produkte nga i. Po, gatimi ka shumë, janë disa loje, janë si këtu dhe për shqitjet dhe për ekspert, është peshku, filja peshkut, qorba e peshkut, qoftja e peshkut, janë steku i peshkut, është filja peshkut, është filje peshku e marinume, i cila i ka të gjitha melmesat që i nevojitet një filje peshku. Ka fillu klientela që të kërkojnë shumë, jo vetëm peshk, po filje peshku, qorë peshku edhe këto produkte tjera. Në vendin tonë, llogaritet se me nga 5 tonë më tepër, tashmë veprojnë rreth 26 ferma, kurse me kapacitet mbi 100 tonë janë vetëm 3 prej tyre.